Në pjesën e fundit tani me shumë kënaqësi do të bisedojmë me një personazh i cili lidhet ngushtësisht me një prej futbollistëve të cilin nuk besoj të ketë njerëz që nuk e njeh. I madh dhe i vogël, çon si ka nëse ka qenë ndonjëherë me tifoz me skuadrën në cilat ka luajtur Zlatan Ibrahimovic. Për jetën e këtij fundit është duke u realizuar një film me titullin I Am Zlatan, sikurse e shohim edhe nga pamjet. Dhe do dal fillimisht në Suedi datën 10 shtator. Për një muaj e disa ditë. Aktori protagonist tani që do të portretizojë Zlatan Ibrahimovicin është një djalë shqiptar që quhet Granit Rushiti. Është futbollist ashtu dhe ky është filmi i parë në karrierën e tij. Nuk do kishte menduar se nga futbollist do të kalonte të bëje aktor. Ka kalime profesionisht ndryshme, po nga futbollist në aktor ndodh goxha rrall, por thon se jeta të surprizon. Edhe e njëjta gjë ka ndodhur edhe me Granitin. Ne i bëm një ftesë nëpërmjet Skype-it, bisedonim me të, e ta njihni më shumë dhe i tha po për të na treguar për këtë eksperiencën. I Am Zlatan. Mirëmëngjes Granit. Mirëmëngjes. Faleminderit që e zgjuar herët për ne. Shumë faleminderit për juve. Edhe ne i ishim shumë kurioz të dinim të dëgjonim më shumë se të ftesa për të bërë pjesë e filmit I Am Zlatan, edhe për të luajtur rolin e një futbollisti të madh siç është Ibrahimovic. Unë jam konë në Portugali, kërë më kanë që ftesën, kom është ru me Sporting Lisabon dhe Benfica, mm-hmm. Se në vetë kom lujtë, atin kom lujtë futbol. Kërë unë kanë shenu në Facebook edhe në kështu mesaj në telefon, kërë e rëmë se i di, unë vetë që atin thash hajtë për shqe për kësiri që është ke punë, mm-hmm. Se nëse desh ahit që është. Mm-hmm. Vecë e disha që e kam me bo një film për Zlatanin. E kërë shkova, mi bo këtu provat. Në fillim më në veç hajgore bëjsh, asë se kom mos e seriozisht, se në vetë lëjsh e futbol, në veç menime të futbol i kom pas. Mm-hmm. Tani, për qëfar nuk more seriozisht? Këtu provat për me morë rullin, uh-huh. E Zlatanin. Aha. Shkova një 2-3 herë se thanë, hajde a bërë më taku apet e kështë. Shkoj shavec që adin kështë për sef. Se adin spotat që me bosa të dit, thash hajt për shkaj. E tani evrova gunin, mm-hmm. Për lujtë fëtbol, mm-hmm. Tani e mora, adin thesha që me bo tash, gunin e kom vrojt që dyja e stash. A din kur far plonës kom posën kër i veç me bo operacion edhe me janis fëtbol dhe tapet. Mm-hmm. Tani mas më rëmë ti ma jepë në rëllin. Thash, mm-hmm. Okej, okay, pse jo, mas e kom vrojt gunin, së jem të bo kërës atjetër. Edhe, o bo që shëbo. Mm. Janë disa gjëra, Granit, në jetë që ndodhin në duke, aq rastësisht, po janë shumë të rëndësishme për t'i dhënë drejtim jetrave tona, për t'i dhënë një drejtim komplet të ri. Duket si t'ja fillosh nga fillimi, po në moshtë madhe tani, jo i vogël. Është e njëta situatë për ty? Po, për ki fjallë për aktor, apo? Po, pa diskutim, për kalimin po. Në aktrim, se po të kthesh, t'i futesh pa kërkimit, kupton që ka shumë aktorë që janë shumë të famshëm, shumë talentuar, por ja ka nisur nga asgjëja, jo të gjithë kanë përfunduar shkollë aktrimi. Po, qashtë edhe në pëmenoja, din, se anë tash shkollë ko morë, qëto, se një 6 mujë para se me anisë gjirimet, mm-hmm. Na kena ushtru shumë, adin, jena mm-hmm. pregadit shumë, kështu se kom pësuën e shumë për aktrim. Më rrëna që të 6 mujë, ka halon më mësu, normala, më thamë që mëj me bo shumë këtë punë. Mm-hmm, pa diskutim, ne jemi shumë kurios të shohim filmin, ha? Unë thash dhe në datën 10 shtator në Suedi, sepse Ibrahimovic është suedez, edhe le themi do thyet akulli atje, edhe me siguri ti ke një lloj emocioni se si mund të pritet nga njerëzit, sepse kur flasim për futbolist, njerëzit janë fanatik, si mos tifozëve futbolit. Me siguri do turen për ta parë filmin sa po të kenë mundësi ta bëjnë këtë gjë. Ke pak emocion ti se si mund ta presin? Shumë emocion, adin përmënaj gjithë qa qysh komo, adin komo dok, sa ne vete kom po filmin, uh-huh. Në përqej shumë, uh-huh. Amo tash se di qysh do këtë njerëzë, uh-huh. I shala adin i pëlqej njerëzë. Shpresoj të pëlqej shumë, po kur thua ti e ke parë filmin, jam suar edhe nuk e kupton më
është si puna e këngëtarëve që i dëgjojnë këngën e tyre që sapo e kanë bërë me miliona herë dhe nuk e kuptojnë më, a është më këngë e mirë, a çfarë duhet ndryshojnë. Ndodhe njëta gjë edhe për ty me filmin që e ke parë shumë herë, apo mjaftohesh me fjalën e fundit të regjisorit që thotë filmi është në rregull, e mbyllim këtu edhe e kemi gati për ta çuar montazhe për ta transmetuar? Jo, mjaftoj me fjalën e regjisorit se edhe më pëlqen shumë, edhe është gati. Granit, sa kërkime ke bërë ti për rolin? Për të portretizuar një futbollist si Zlatan Ibrahimović, sigurisht do të futesh në lukurën e tij, i themi ne, dhe është me plot kuptimin e fjalës. Sa të është dashur që të mësosh prej tij, të kërkosh dhe të përpiqesh ta kuptosh? Pak po. Amo prej që më ka një vëgjë gjithë, më kanë thonë që stilin vetë, adin vetë e kam si Zlatoni, adin kështë si karakter. Kështë jëmë adin i shtirë, po bëj hajgore shumë. Amo jëmë ka normal do sene adin që si kom pos. Se aje o duftë mi më pregadite mi bo. Kom pak zënë fillim, amo ka dalëdoni e mësumë. Ndështëta, këto janë disa nga arsyet pse të kanë zgjedhur, se ty të zhdukur pak si surprizë ftesa për të hajde bëj një audicion për të parë nëse do të mund ta interpretosh Zlatan Ibrahimovićin. Po në këtë pjesën e kërkimit e ke takuar, ke komunikuar ndoshta me të, të ka shkruar pasi ka marrë vesh që po bëhet një film për të? Më thën, ka pasur një lloj kontakti mes jush? Vetëm ka çuni majic në bluzë. Po një bluzë, po. Po edhe kom shku në Milano si tash edhe 2 javë kom shku me taku. Me regjisorin e këta. PBN ka 10 gusht siç atë. Në 10 gusht do shkoni të takoni Zlatanin. Po, në Milano. Në Milano. Ai filmin e ka parë? Më thon do e shoh përpara tjerëve, kam përshtypjen. Po, jo e ka po. E ka parë. Po, ka qenë në rregull me çdo gjë? Po, shumë i gëzueshëm është. Shumë i gëzueshëm. Që do thot ke bërë një punë të mirë ti. Po, jo, tha, adin, halo, kështë, i surprise, që kom bëhë qasë mirë, shumë i gëzushëm është. Në regull. Po, të punosh me kas, për të parë, përveç faktit që po interpreton një personazh që e njohin të gjithë, po edhe puna në shëzgjërim, me regjisorin, me ekipin, si ishte? Mirë, shumë më ka nivu, adin, se në fillim, adin, unë s'kom ditë heç aktrim, qysh mi a bo e teknikat e kështë, e tani, adin, shumë më ka morë me të mirë, adin, ka daldoli, e në mësu krejt bashkë. Djesh e përgdhelur, prej të dhe. Adin, kër ja kena njës gjerimet, kështë, gjithë me të mirë, unë kanë morë, unë kanë nivu me gjithë shka e kështë. Po, në Kosovë, qëfar të thonë? Tani që e din që ti ke luajtur këtë filmin dhe do dalë shumë shpejt. Ka pas komente, ke dëgjuar komente, po? Alo, s'kom po qa shumë komente. Alo, deri sa del filmi, s'ko qa shumë. Edhe nja, si që thash edhe pak, me 15 gërës ja nisen krejt intervjistat e... Okay. Alo, se din njerës kështë krejt, kësh është... Ne jemi pak, dëgjo, Granit, ne jemi pak të shkathët në... për cilin e informacionit, më thënë, dalja jote në Wake Up është një lloj këmbane që fillon bie tani për t'i drejtuar pak syt nga ty. Edhe për ta parë këtë djalë talentuar jo vetëm në futboll, po edhe në aktrim, sikurse ti je. Po ka një lajm tjetër këtu që edhe djalin që luan rolin e Ibrahimovićit në moshë të vogël, djali që e luan, është shqiptar apo jo? Po, shqiptar. Okej, do të thonë u bën plot dy shqiptar që luajnë këtë film. Po. Tre shqiptar, se edhe motra i Zlatanit i vogël. Edhe ajo shqiptare? Edhe ajo shqiptare. Po jo, pas kemi pushtuar tregun. Po. në rregull. Ti vetë tani je tifozi, do ishte shumë e vështirë të luaje një, na tregu pak si ka emrin aktorit që luan motrën e Zlatanit. Linda Hajziri. Linda Hajziri, okay, në rregull. Po shumë vështirë, do ishte vështirë të interpretoje një në film një futbollist që nuk e ke edhe qef, që nuk e ke edhe le të themi futbollist preferuar. Ti je tifoz vet Ibrahimovićit? Gjithë më kanë. Presim kanë një vogël gjithë kanë dosht. Unë tha Bobi një herë atë kur e kam marr rolin, më boni e kam ditë se kemë marr se kur e kanë një vogël gjithë u mshëlshën dhomë. E më nëjshë me bo sajnë e që shbëj ka ajtë. Si që shikojnë televizor? Qërë e tash?
Okay. Sa mirë. Po, ne e thamë në fillim të kësaj interviste, jeta surprizon shumë. Edhe një prej dëshmive që është vërtet je pikërisht me këtë eksperiencë, e cila do të jetë edhe e pasuar nga filma të tjerë, nëse gjithçka shkon mirë dhe dëshira jote vazhdon mbetet e njëjtë. Thuash filma apo jo? Po, si tash çuçi kam menimet tash, kam e vazhduar me aktrem. Projektet e këto vijnë më herë atë kur lëshohet filmi, kur e shohin këta tjerë të regjisor çysh obo e çysh çysh. Atë çfarë? Kështu fillon zinxhir, domino kjo puna. Luan një film, të pëlqen dikush dhe të fton për filmin tjetër. Ne shpresojmë ti të kesh një karrierë të gjatë në aktrim, po edhe rrugës, nëse vendos të ndryshosh mendje, qofsh i suksesshëm. Faleminderit Granit që ishe këtë mëngjes me ne në këtë intervistë. Shumë faleminderit edhe për juve. Gjithë të mirat. Në 10 shtator del filmi I Am Zlatan.